Mirë mbrëma, mirë mbrëma. E, po si kërcyhet ju, na knaqet, E hapim kështu këtë program sot, duke ka përcyer, aha, po si duke ka përcyer. Duke kërcyer këngën e Babos, se donim të merrnim disa klikime në TikTok. Mirë se erdhët në programin më të paparashikuar në bot, Big Brother VIP Portokalli. Bravo. Nga shtëpia më e madhe në bot, ku banorët brënda saj kanë vetëm një qëlim, të zien. Prej vërtetja po për loj, këtë gjë do të amarin vesh sonte më vonë. Ka me mua dy opinionistët e mi, Orin e Biaj dhe Arber Hajdari, mi mbrëma. Mbrëma? Arber? Ka e problem? Arber, të digjojmë. Lërën baroj? Atëherë, ata përfitu kanë arë, se s'kanë arë për mu. U kam arë për kondukun tim. Ori ka arë për pokonishte. Le të bëjnë qefë, bëjnë qatë dukë, se... Ori, hëmin? Mi mbrëma, Ledion, me që pyvete, në fakt, Ledion, unë doja të thoa që ata, në fakt, të gjithë janë aty për të fituar, por kanë zgjedhur mënyrën më të shumtuar, Ledion, sepse ata vetëm zihen. Sigurisht. Dhe sigurisht, aty janë bërë si misioni kopshti pa drek. Tashi, edhe do provokohesh aty brënda, por nuk e hëngre provokimin, natyrisht do jesh të gjithë ta që janë këtu në studio me mua që kërcen hajde babo. Babo, bashkë me gjatë. Kërës mendimi im, së unë ka mendimin tim. Mirëmbrëma Fation, mirëmbrëma Bardhi, mirëmbrëma Lisi, mirëmbrëma Gazi. Ish banorët që nuk ndodhen më në atë shtëpi, se si që shajo shpreja e famshme, të mirët i merë Zoti dhe i sjellë këtu në studio me ne. Do jenë këtu me ne sot. Ha, Fation, si e? Tashi, unë, gjo, se unë e kam kjo djetë botërisht, ju e patë vetë, unë i ka se... Bravo. Nga që a i më tha mua, meritoni, më tha mua bugurosh. Dale njërë, qështë më duha bugurosh, bugurosh e vetë tjërë. Bravo. Avashti, nuk të nga... Po bugurosh e më kingje, nuk dash këti me thëmë bugurosh, po si kur të thosht a i, je majmun, për shumë, që do bëje ti? Uri kategorikisht nuk e pranoj këtërë, zemra, më kupton apo jo, kjo të dijet, ara. Kuptoj. Bardhi, hëmo, si jeti? Mi mbrëma, Ledion. Mi mbrëma. Mamaja, si u bë? Mamaja, ma mirë, ashtë ma mirë, duke të falim deri që pyta. Erdi Sara në Kumanov? Po, Sara erdi në Kumanove, prezentova atje me vlasnine, prezentova dhe me nanen, po u bom shumë kalla bleke, u dëturova me qunë hotel. E qove Sara në hotel? Jo, qova nanë në hotel, se Sara po do ke pak qëtësia të të shvija. Mirë, nga janë mirë ke bërë që ke qunë në hotel, se zdo ju digjon të juve gjithë natën. Lisi, hëmo, që të më thuash? Qa ke? Hëmë, portani, më trego, hëmë. Mirë, ja, kena daj nga shpia, kom filtru me ca goca, ta shti shala, po do zoti... Do me thëni pas ke thyrë ca zemra këto ditë, e? Me thënë drejtën, kam thyrë pas qyrë në makines, o kapën me i makinë tjetë, o këndojnë e nga parkingu, po ato hekra janë në të shko. Mirë, bravo. Do flasim dhe me gazin më vonë, por tani si fillim dua që regjiat më lidhi me spitalin. Qyqa spitalin? Do, knaqem spitalin, me shtëpinë e Big Brotherit. Mirë mbrëma, yje! Mirë mbrëma! Ju përshëndesim nga studio e Top Channel, jeni bërë shumë të mirë sot. Ekstravagantë, më pëlqeni. Extraordinary! Wow, Ori e thashmi, extraordinary. E ka këtën fantastik. Egla, më pëlqeni shumë veshja jote sot. Faleminderit, Ledion. Po, qa thua, o Ledion? Veshur Egla bukur sot me bizhame. Këto bizhame ti ka vesh që me datën 13 janarë, kur ka hy këtu në Big Brother, edhe si ka heqim këto bizhame utilitare, këto bizhame pa shpirt, bizhame pa gjak, kushëmë mund të thuash për mua, Ilnisa Agolli, që është vesh bukur, tjetër nivel Ilnisa Agolli, nuk është nivel i këtyre bizhameve që vishën këtu rotu, për është nivel i atyre që qohet një komb në këmbë, për para i njësa gollit, jo nivel bizhamash të shpifura. A vash mi gollë, sepse mi... Bizhame të shpifura. U mërziteti, a? U mërziteti? U mërziteti? E shpifur, Egla. O lagurishi i ersirës në natës. O
o ëndër e shkalafitur e copëzave të rërërave të erës së veriut. A? U mërzitet? Jo, nuk mërzitem, do të me i dordolet si puna jote. Ti, dordolet fushë. Goce, ti mu nuk më thu do të dordolet. Je dordolet fushë, dordolet fushë. A ka mundësi që ndrosh largë njëherë? Qëndro largë. Qëndro largë, es njëherë, ec, ec. Avullo, goce, avullo, avullo, hec, hec. A do një duar të rokitje tani? Po pse jo? Apo mjaftosh me një ik grisu? Hec, goce, hec. Hec, se me mu nuk merresh dot ti. Mos më ri mrapa njëherë si majdanozi pas kputës time, hec. O, hec, bëftë mirë majdanozi. Po çin majdanozi me këtë curat. Ti e di çfarë bëj unë juve këtu gjithë? E di çfarë ju bëj unë? Po çin majdanozi. O mami i bukur. Po çin majdanozi. Unë ty në mes. Hapu dhe i qik, hape dhe i qik. U hapë ke mirë. Hape. Unë jam vandami. Hape mirë. U hapë ke mirë. U hapë ke, shumë mirë u hapë ke. Hapë shu! Se, kam pak alergji, goce. Hapë shu! O, ju vajza, ju vajza të bimbe medicinale. Ma vash. Romeo, që kiti Romeo, pse po qanë? Unë le të dionë... Qa ke, mo? Ha, mo folë! Qa po, pëse që frina ima? Nuk është... Nuk kam besim dhe... Unë e di që... Këtu ka kamera dhe ne... Ne vëzhgojme gjatë gjithë kohës, po nuk kam besim, ola. Po sigurisht, prandaj ke zjedhur futesh aty që përshgojesh. Për qa s'ke besim? Nuk kam besim, Po qa besimi do kesh tjore? Po mua më vjen turp që jam vlonjat. Më vjen turp që jam vlonjat, ku me ndojnë se sa fleti. Se nga do tjeshtje? Po si pse ore? Por e folo, nga do tjeshtje? Por e folo. Nga do tjeshtje, mu jam nga të dua, ore. Po nga të dua jam, dhe nga të dua. I e i zi. Ka dhe fjallë të tjera, fjallë orje, nuk ka vetëm një fjallë. Ka dhe njyra të tjera, ka plot njyra jeta, ore. Ti ngele i zi vetëm, po tuaj në një fjallë tjetër, ore. O smira. Ore ju, burat e Vlorës. O burat e Vlorës, e morët flamurin direkt e ndorë. Avash. Meriton, të lutem, se kërkove fjallën, të lutem. Po, falnerit, ta dy, po menojnë që... Po debatojnë bashk, këta fitojnë vëmenje në publikut. Po këta dy janë njësoj, këta janë negativa, këta s'kanë asë sinceritet. Ore, qa ke këndërysh një, re? Do qa ke këndërysh një, mos me ndërysh një, jom përën, orë me jom një përën. Regjia më mbyll lidhjen me shtëpin. Kuptoj. Mirë, regjia më lidh prapë në shpim. Romeo, jetë mirë, dëgjoni. Kam një pytje si fillim. Juli ku është, mo? Nuk pa e shof. Juli ka shku në tualet, Ledion. Qa bën tualet, Juli? Po, kjo dhjet. Si dhjet? Të gjej breket, Ledion. Okej, e kuptova. Mirë, regjia të lutem, a mbyllë komunikimin e shpin? Janë bërë si këshillin drikullave, kusht ja fusi njërit, kusht ja heqi tjetrës, drejtën e fjallës e kam fjallën, se mos keq kuptojnë. Arber, qarë me ndonë për këtë situatë? Po, qarë me ndonë, këtashi? Me ndonë që banorët, kishin dilemë, me ndonë që tani ka galuar në trilemë, se cili ka vendimin e vetë, ka vendimin tim, ka më vëllëgun tim, ta ka vendimin e tyre, bëjnë qatë dur. Kuptoj, orë? Shiko, Ledion, tani,
unë dua ta kap një qik aty të kegla dhe ilnisa, se mua, aty, eh? Po, mua më duket pak e shëmtuar që ti kalosh në këto limite që jo je 10 vjet më e madhe, jo e ke kokon më të madhe, jo e ke komo më të madhe, dhe më thënë jam pak fik si që e themu në shky kopshi pa dreke, ke parasysh, se këto jo që nuk kanë dilema të dyja, po këto kanë 3 lema, 4 lema, 5 lema! Ngriva. Shkriva. Po këto më duke se kanë dhe 6 lema, mole dio, nuk e ti, do më thëmë fix, janë, nuk di, unë kam mendimin ti, më, sigurisht, nuk kam që gjithmonë mendimin ti, ma ta ndushta se ti. Patjan, tashi, u gjo, unë e kam thënë botërisht, të kjo dijet, në mënyrë kategorike, ma më kupton zëmra, se nuk mund të thot muaj bukurosh, bukurosh je vetë, thua jera. Bravo, bravo, bravo. Dijon, dijon, Patjan, do të mbyllim të muhabet njërë për gjithmonë, dakor? Të ju të mbyllim të muhabet, e lëmë të uaj zaurua. Ma, më kupton. E kuptoj shumë. Bravo, bravo, bravo. Regjia të lutem më lidh me shtëpin. Më vjen ato bëra ti me këtë fjalë. Merru me atë kalamon. Merru me kalamon. Merru me kalamon. Merru me kalamon. O gongu. U jo zemre vllajt. Si po kërkoj njëri tjetrin. Bravo, bravo, bravo. Shikoj dhe mirë studio për çafuar. Ka qenë. Ku je? Shikoj sa do që zihen, sa do që ka debate, sa do që ata njerëz aty bëjnë sikur e urrin njëri tjetrin, në vërtetë duan. Në vërtetë duan, e duan njëri tjetrin, se vetëm njëri tjetrin kanë. U zëmë. Mos mbrek. Besoj do të bjerë pra. Po llegare. Llegare. Prek mu ti. Ti. Llegare. Llegare. Ti. Mos më puth më mora, mos më puth më mora. S'ka shanse mua të rrit. Rritu. Llegare. Ti program. Deda e lash ko merru me mamin tat. Shko merru me mamin tat, çuno. Shko merru me mamin tat edhe pi qumësht, rritu. Pi qumësht e ta egla. E po më hëngsh zhurmën pra. Hë. Ngrita. Shkriva. Po qa bërë? Oj, shkriva mu. Ikëtën të mami. Shkriva pa shkriva, shkriva e digjojni. Vetëm diçka dua të them. Ky program është i papara pa pa. Para pa para pa pa pa. Para pa para pa pa. Pararara. Pararara. Pa para para pa pa. Tequila. Tequila e po si po si tequila. Nxirë pra shishën e epni got. Tequila. E medio dani. Ky program është i paparashikueshëm, po thoja. Ky program nuk është më në dorë të vllajt të madh. Nuk është më në dorë të produksionit. Ky program është në dorën tuaj. Ky program është në dorën e shqiptarëve. Ky program është në dorë të shtetit, është në dorë të policisë. Ka ardhur momenti të shohim se cili nga banorët do të largohet sonte nga shtëpia. Le të vi zarfi i zi. Po shikoj dy komisarë policie që janë futur në shtëpi. Bajnë zarfin e zi. Pak e çuditshme kjo. Janë duke përzgjedhur se cilin banor do të marrin me vete sonte me sa duket. Po derisa policia të hapi zarfin e zi dhe të përzgjedh banorin që do të marrin me vete, unë dua t'ju ftoj të gjithve në oborin e shtëpisë, pasi restoranti Eriola ka përgatitur një darkë për juve sonte, surprizë. Një darkë që është e gjitha me halvë, wow. Vetëm për ju. Bravo, bravo. Restorant Eriola për çdo gëzim familjar, për çdo rast familjar, përgatit për ju halvë, halvë me arra, halvë pa arra, halvë me miell dhe halvë me dy lloj miellrash, si dhe halvë delivery. Kalofsh i bukur. Faleminderit. Bravo, bravo, bravo. Pa vllaj zëm. Dua ta mbyll me një shprehje të Mark Twain. Në qoftë se ti ndodhesh në krahun e shumicës, është koha të ndryshosh dhe të reflektosh. Po po, se mente Marku do marrim ne. Natën e mirë dhe paçi fat. Bravo, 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 bravo.